Îmbălsia imonit. Tënderuara gjërues, njëra ndër çështjet themelore dhe të domosdoshme në fe për muslimanin është dashuria dhe respekti real ndaj Muhamedit, paqja qoftë mbi të. Për nivelin e dashurisë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, duhet të mësoj çdo besimtar dhe këtë çështje ta ketë në konsiderat çdo herë. Të kujtojmë hadithin që transmeton Enesi, Allahu qofti kënaqër me të, nga i dërguari alaihi salam, ku ai ka thënë: tri gjëra nëse janë tek personi do të gjejë ëmbëlsinë e imanit. E para, të jenë Allahu dhe i dërguari i tij më të dashuri tek ai se çdo gjë tjetër përveç tyre. Po ashtu transmeton Enesi, Allahu qofti kënaqër me të, nga Muhamedi alaihi salam, se ka thënë: nuk beson askush prej jush derisa të jem tek ai më i dashur se sa prindi i tij, fëmia i tij dhe të gjithë njerëzit. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Nga këto dy hadithe bëhet e qartë dashuria dhe respekti ndaj të dërguarit të Allahut të lartësuar, ajo duhet të jetë më e madhe se ndaj çdo kujt tjetër. Bile duhet ta duash më shumë se veten tënde, prindrit e tu, bashkëshorten tënde dhe fëmijët e tu. Dashuria që duhet të manifestohet ndaj të dërguarit të Allahut të lartësuar nuk mjafton të bëhet vetëm një herë në javë, apo një herë në muaj, ose një herë në vit. Nuk mjafton një organizim me një mbrëmje ku paraqitet një kumtesë mbi jetën e Muhamedit alayhi salam, madje në formë mjaft të zbehur dhe jo shkencore. E më pas, ky organizim pasohet edhe nga një grup recituesish që i ngjason një shfaqje teatrale apo promovimi kulturor që i ngjan spektaklit klasik. Dhe kështu mendohet se është kryer obligimi ndaj tij. Pra, dashuri nuk na qen ka disa poezi të recitohen e disa ilahi që të këndohen, por bindja ndaj Allahut dhe të dërguarit. Nuk mjafton vetëm thënia me gojë: unë dua Muhamedin alayhi salam. Por kërkohet pasimi, shkuarja pas mësimeve të tij. Allahu i lartësuar nuk kërkon nga besimtarët vetëm falënderim, por kërkon bindje dhe nënshtrim. Thuaj: nëse e doni Allahun, atëherë e jani pas meje që Allahu t'ju dojë. T'ju falë mëkatet tuaja, se Allahu është që falë shumë, më shiron shumë. Thuaj: binduni Allahut dhe të dërguarit. E nëse ata refuzojnë, atëherë Allahu nuk i dojë besimtarët. Të ndëruar besimtar, Abdullah ibn Mes'ud thot: të jesh ekonomik në sunet është më mirë se sa të angazhohesh në bidat. Besimtari duhet të jetë në suaza të besimeve të sunetit dhe kështu duhet të organizojë jetën në kuadër të sunetit dhe përpjekja e tij të jetë vetëm për ta kënaqur Allahun dhe të dërguarin e tij. Në vazhdim po ju prezantojmë disa rregulla të cilat duhet i mësojnë. Ato janë: numër 1. Dashuria ndaj të dërguarit është obligim. Allahu i lartësuar thotë: pejgamberi është më i ndjeshëm ndaj besimtarëve se sa ata ndaj vetes së tyre. Surja Ahzab, ajeti 6. Rregulli numër 2. Vlera e dashurisë së të dërguarit alayhi salam, ku Allahu xhaleshanu për këtë thot: e kushdo që i bindet Allahut dhe të dërguarit, të tillët do të jenë së bashku me ata që Allahu i shpërbleu, me pejgamberët, besnikët e dalluar, dëshmorët dhe me më të mirët. Sa shok të mirë janë ata. Surja Nisa, ajeti 69. Dashuri do të thot përkraje dhe mbrojtje e sunetit. Pika numër 3. Në mbrojtje dhe përkraje kuptojmë zënjen përmendës të sunetit dhe praktikimin e tij në jetën e përditshme. Numër 4. Dashuria ndaj sunetit do të thotë të gjykosh me të. Muhamedi alayhi salam thot: kaponi për sunetin tim dhe kalifëve të drejtë e uzuës pas meje. Kaponi me të me dhëmball. Transmeton Ebu Daudi. Hadithi është sahih.